Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim, për të gjithë ju që jeni të rinj, unë jam Claudia, për të gjithë ju që më ndiqni prej kohësh, faleminderit dhe shikim të këndshëm të videos. Sot do t'ju tregoj disa veshje që më kanë ardhur nga Light in the Box. Në fakt, ky është bashkëpunimi i dytë që unë kam me Light in the Box dhe ju e keni parë herën e parë, kishte gjëra shumë interesante, shumë prej jush, jam e sigur që kanë parë tek sajti nëse kanë gjetur diçka interesante për veten e tyre, pse jo. Unë do t'ju tregoj këtu disa veshje, jam bazuar më tepër tani tek gjërat e vjeshtës edhe të dimrit, duke qenë se ato janë duke ardhur para dhe duke qenë se këtu në Gjermani shumë rrallë janë këto ditët e nxehta siç po bëjnë në këtë kohë. Por pa humbur kohë e filloj. Unë i kam dhënë të gjitha nga qese dhe i kam të vendosura këtu për më tepër estetike dhe që të mund t'i shihni dhe ju më qartë. Ato vinë me qeset e tyre me zip, siç ja u kam treguar edhe herën e parë, po e nis direkt nga një veshje që kam pikërisht tani në trup, që është kjo bluza këtu me ripa, me këtë jakën e varur kështu, po e afrojmë nga afër që ta shihni. Kjo është një ndër të preferuarat e mia, më pëlqen shumë fare këto që janë me ripa dhe kanë këtë jakën e varur. Kjo është si saten, do të thënë ka këtë materialin e derdhur, po ja u tregoj këtu nga afër kështu. Sigurisht që hekuroset lehtë. Në pjesën e pasme është e thjesht fare, thjesht ripa duken. Vjen kështu e gjatë që mund të vishet edhe me fund, mund të rrinë në këtë mënyrë ose mund ta fus apo mund ta lindi diku, nuk e di, do të thënë sipas preferencave tuaja. Unë thjesht e fus pak kështu tek bluza dhe e lë të lirë. Një gjë vërtet interesante, kjo më pëlqeu. Mundova në fakt të merja dy ngjyrat kësaj. Tjetrën do ta provoj pak më vonë që ta kombinoj me një nga veshjet. Vazhdojmë një herë tek veshja e dytë dhe që është e preferuara ime. Dhe është kjo xhaketa jeans këtu, është shumë e bukur, kjo më pëlqeu realisht shumë, sepse është jeans i but, ka këto tip të grisurash, edhe këto në fakt i japin shumë lezet, më pëlqejnë shumë, ka këtë pjesën këtu të leopardit, gjanë bukur, por nuk është shumë e theksuar kjo, gjanë sigur është larë shumë herë. Ka pullat sigurisht që po thuaj se këto që i vendosen çdo xhinsi. Në pjesën e pasme vjen kështu, edhe ka këto që duket sigur po e ngushtojnë, këto tip fashetash këto që po e ngushtojnë. Kjo më pëlqen shumë, realisht është ndër preferuarat e mia dhe po e vesh, ta shihni dhe ju se si duket në trup. Duket në trup. Ja u tregova dhe detajet pak më parë. Ky është një xhep ku mund të fusësh ndonjë gjë të vogël. Ky është perfektu për ndonjë çelës, mendoj unë, ose ndonjë gjë tjetër. Mund ta mbyllni nëse dëshironi. Kjo është pjesa e jakës. Unë i kam qef këto lloje kështu dhe pa jakë në fakt ngjan shumë bukur. Këtu mund t'i hapni kopsat dhe mund t'i përvishni përsipër, domethënë ngjan shumë bukur edhe kështu. Nuk e di si thoni, ju më shkon kjo se mua realisht më pëlqeu kjo dhe mendoj se këtu ta mbaj gjithë vjeshtën për mos thënë edhe në dimër. Kjo më pëlqeu sinqerisht shumë se un personalisht i preferoj jeanset e buta, materialin jeans të butë dhe jo të ashpër dhe ky ishte shumë po shumë i butë, siç mund ta shihni këtu, lidhet shumë lehtë. Kështu që po vazhdoj me një produkt tjetër dhe un po e provoj tani për ju. Me qënë se jam këtu dhe këto kombinohen bashkë dhe diku me ngjyrat flas, po provoj dhe këtë trikon e mate që më ka ardhur. Shikojni se sa e bukur që është, po e afroj nga afër që të shihni të gjitha detajet. Është triko nga këto që mund t'i veshësh vetëm në dimër, është goxha e trash edhe e plot, ka xhepat këtu, gjajnë shumë lezeqëm. Pjesa e mëngëve është me këtë elastikun që i ngushton pak, është pa pulla, është e gjatë goxha, është goxha e bollshme, edhe është goxha e plot. Më pëlqejnë këto lloje kështu si triko leshi. Do ta provoj që ta shihni dhe këtë sepse realisht ngjan shumë bukur në trup. Ku jam këtu? Nuk e di, unë nuk e kam larë akoma dhe nuk e di se si do të reagoj kjo, domethënë në ujë, por të gjitha mënyrat se si duhet t'i lani apo t'i pastroni të veshjet, i keni i gjeni dhe tek sajti, edhe materialin. Kur hyni tek sajti, do të shihni atje me shumë kujdes materialin, do të shihni dhe fotot originale të produkteve, sepse në një moment mund t'ju ngjajnë si ndryshe dhe më pas kur ju vinë mund t'ju ngjajnë si ndryshe për shkak të fotove dhe të efekteve, kështu që siguroni që jo vetëm tek Light in the Box, por në çdo sajt tjetër të shihni gjithmonë materialin, sa përqind është e zëm pambuk, sa përqind është saten apo ku diun se çfarë, edhe shihni poshtë fotot origjinale sepse aty e kuptoni totalisht mirë materialin. Plus shkoni deri në fund, do t'ja u bëj një video shembull këtu, shkoni deri në fund që të shihni të gjitha fotot që ata i kanë afruar nga afër dhe aty duket materiali më qartë se saç mund të duket në foton e parë të reklamës. Por që po, kjo ishte edhe
dhe trikoja e leshit, le të themi. E kalon pjesën e gjurit, do me thënë shumë pak e kalon pjesën e gjurit dhe duket kështu. Nuk shkon shumë për momentin me veshjen që unë kam, por unë thjesht doja që t'ja të tregoj. Të gjitha veshjet që unë po tregoj kanë edhe ngjyra të ndryshme, edhe me to do me thënë mund të bëni kombinime të ndryshme, sigurisht. Unë jam pak bazike, jam tek ngjyra e bardhë, tek ngjyra e kafe, tek ngjyra e bezhë, tek ngjyra e zeza, do me thënë dua të jem gjithmonë shumë bazike. Por që po, kjo më pëlqeu, siç e shihni këtu, ju thashë nuk i kam larë akoma që ta di se si do të bëjmë paslarje, sepse disa veshje paslarje transformohen pak. Por do ta shoh nëse do ndryshoj dhe do t'ju mbaj të updateuar të gjithë ju që ndiqni Instagram ose do t'ja tregoj këtu në video. Pa humbur kohë dhe t'ju tregoj më një herë se çfarë gjë tjetër kam marrë. Por sigurisht unë kujtohem të gjithmonë ti marr diçka të lezetshme Ivit. Në këtë rast i kam marrë një gjupë si tip lëkure për preferencat e veta sepse ai kishte qejf. Duhet t'jeni pak të kujdesshëm tek masa, thënë kjo sepse Ivit i rinte pak më e vogël, gatsh e menduam në fakt. Ai ka marr extra large, edhe bukuroshin këtu. Po vetë i vjen shumë i gjatë. Edhe i duhet se zbën kështu. Okej. Okay. I duhet kështu. Edhe siç e shihni iri pak e shkurtër, në fakt duhet keni pak kujdes me masat, e shihni centimetrat fix siç janë të pushkuar atje. Unë nuk e bëra atë sepse s'kam pas kohë ndoshta në atë moment, por që po, duhen realisht të shihni masat fix sepse i vjen dot një numër më të madh. Gjithsesi kjo është shumë e lezetshëm. Shumë extra, shumë large. Shumë. Edhe po në fakt i shkon shumë. Më shkruani edhe ju që shkon. Po vetëm ti ishte pak më e madhe. Po, ti ishte vetëm pak më e madhe dhe më vjen realisht shumë keq, sepse nuk mund ta vesh i dot kështu. Këtu mund shihni xhepat, janë shumë të lezetshëm këto. Besoj se në dorën e kujdo. Fashetat këtu janë të thjeshta, nuk kanë as pulla asgjë, kanë xhepa këtu sipër, xhepa me zinxhir do të thënë këtu sipër. Jaka është me këtë pullën këtu. Këto më pëlqejnë mua, janë preferuarat e mia dhe pastaj në deri në fund vjen thjesht edhe me një zinxhir. Por siç e thash, i vit fatkeqësisht nuk i ri tamam në mask, kështu që duhet keni kujdes edhe me masat. Bën për të tjetër. Bën për të tjetër, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi për bashkëpunimin. Po ja tregoj dhe kështu nga afërt ai sta i që me Ivi nuk e kam fare të vështirë me këto gjëra, kështu është gjithmonë vullnetar, dhe gjithmonë vullnetar që ti provoj, nuk ka asnjë farë problemi. Kjo ishte edhe nga afër, nëse doni ta shihni se si duket, ka dhe astar nga brenda. Më pëlqen materiali kësaj, sigurisht që nuk është lëkur, e vërtet, por është goxha e pastër dhe duket goxha mirë. Gjithsesi, ju tha shihni tek sajti, kujdesuni për masat që ti merreni të gjitha të sakta dhe të jenë të gjitha sipas centimetrave tuaj fix, sepse keni të përshkruar atje, për shembull, sa keni shpatulla, gjatësinë e kraut, që të mos gaboni fare me masat, sepse sigurisht që janë disa masa që vinë të vogla, si puna e kësaj këtu, edhe pse ne kishim marrë extra large. Gjithsesi, nëse ju pëlqen diçka tek sajti, mund të përdorni kodin tim KADA dhe përfitoni aty 15% ulje për çdo blerje që ju bëni. Edhe plus sajti ka gjithmonë ulje, ka gjithmonë gjëra të reja, ka gjithmonë ulje për ato që i ka kaluar sezoni, kështu që ju sugjeroj që të shkoni dhe atje. Kemi këtu një par pantallona dhe këto janë si lëkur, le të themi, do të thonë kombinoheshin me xhupin e Ivit. Këto janë për mua. Ajo që mua më pëlqeu dhe në fakt e zgjodha, unë nuk jam shumë e lëkurës, nuk e di pse, por thash ok, po marr një pal pantallone sepse më pëlqyen si dukeshin atje tek sajti. Dhe kjo pjesa këtu e berit është shumë por shumë e bukur, ka këtë pjesën me këto lidhset metalike. Vinë të ngushta në pjesën e sipërme, vinë goxha deri sipër, por gjithsesi ju do të mashihni të veshur, janë me belt të lartë sigurisht, nuk kanë xhepa mbrapa, kanë vetëm xhepa këtu para te kjo pjesë. E përparme zinxhir dhe në fund pastaj vin jo shumë të ngushta, por vin si tip klasike me këtë përthimin këtu, goxha të lartë, domethënë të trash. Unë do t'i provoj këto, edhe bashkë me këto do provoj gjërat e tjera. Më prisni pak dhe po kthehem. U riktheva tani dhe me pantallonat. Ndoshta këto nuk shkojnë shumë me këtë që kam vesh tani, por doja që të mbaja të gjitha veshjet nga Light in the Box. Tek pjesa e sipërme e belit, duke goxha këndshëm, po afrohem këtu afër që të shihni dhe më mirë. Kanë këtë pjesën e ngridhur këtu që shkon deri sipër, edhe këto unë i mbërtheva, mund t'i ngushtoni pak nëse dëshironi dhe zinxhiri që mbyllet i pari. Pastaj kështu në pjesën tjetër rrin shumë mirë, po e vendos kamerën pak poshtë që të shihni dhe pjesën fundore. Kështu duken. Gjajnë goxha lezetshëm, mua më pëlqejnë në fakt, të mbajnë shumë më shumë ngrohtë, nga
materiali që ato kanë. Personat që i kanë qef këto lloje besoj do kënaqen me këto sepse duken këndshëm në trup. Un kam marr masën small besoj, nëse e kam gabuar do t'ja tregoj, do t'ja shkruaj si gjithmonë, por besoj se masën small. Për shumicën e rrobave kam marr masën small sepse kam filluar të vesh masën small. Nuk e di se si u duken, më komentoni poshtë. Unë thash nuk jam shumë tipi këtyre, por thjesht doja t'i provoja se si duken edhe se si rrin në trup edhe këto veshje si lëkurë. Dhe me qënë se jam këtu, po ju tregoj një tjetër, një bluz motor të kësaj, por që është e bardhë. Kjo është po një bluz e tjil, një kanotier e tjil me ripa, nuk është material saten ky, është pak më ndryshe. Ka ripat, kjo është shumë e lezetshme sepse mund ta vesh nga të dyja krahët. Unë nuk po e vesh këtej tani, sepse duke ditën pikë si kjo por e bardhë, por po e vesh nga ana tjetër që ta vesh me një xhaketë që ju do të më shihni më vonë. Po shkoj ta provoj këtë dhe po kthehem më një herë. Ja dhe Isufi is back. Tani e vesha nga kjo anë, sepse një gjanë më bukur, po ta shihni kombinohet lezetshëm dhe me këto pantallonat. Këto pantallonat të mbajnë shumë, por shumë ngrohtë. Do me thënë, këto unë mesoj mund t'i vishni edhe gjatë periudës së dimrit, sepse kanë atë pjesën e brëndshme, jo vetëm në vjeshtë, kanë atë pjesën e brëndshme që ju mbajnë shumë nxehtë. Do me thënë, deri tani unë jam bërë super nxehtë nga pjesa e kofshëve, vetëm nga materiali i pantallonave, kështu që ta keni parasysh dhe këtë detaj. E vesha këtë, si që thashe, vesha nga ana tjetër, por gjanë shumë këndshëm edhe kështu, duket si model nga pjesa e pasme. Mund ta vishni edhe nga kjo anë, por unë thashe që e vesha për arsye të një kombinimi me një xhakete. Kështu ngjan edhe kjo, duket goxha këndshëm. Mua m'pëlqen të gjitha këto me ripa sepse më tregojnë këtë pjesën këtu këndshëm dhe dukem si elegante, gjë që nuk jam. Edhe këto bluzat me ripa e kanë këtë tendencë. Kështu që po, ju pëlqen, si pëlqen, më tregoni poshtë se çfarë mendoni dhe nëse edhe ju jeni fanse të këtyre kanetierëve të tilla. Po kaloj tek produkti i fundit që kam nga Light in the Box. Po e provoj më një herë. Është kjo xhaketa këtu. Un kam pas vesh dikur xhaketa dhe i kam pas shumë qejf. Kohët e fundit jo dhe shumë, sepse nuk kam kohë që t'i kombinoj, se sigurisht që duan kombinim, duan pak veshje më serioze, të tjera, duan të rregullosh edhe flokët e tjerë e tjerë, dhe unë jam thjesht një mami style, vesh një bluzë, një palë gjinset e dalë, kështu që po, për thash, okej, okay, po e provoj dhe një nga këto. Janë të gjata, këtu kanë vetëm një pull në momentin që ju doni që ta mbërtheni. Unë këtë në fakt do ta sugjeroja më tepër në periudhën e vjeshtës, fillim vjeshte dhe në periudhën e fundit të verës, nëse doni për shkakun ta veshni diku, sepse këto janë pa astar dhe nuk janë të trasha. Siç e shihni këtu, është domethënë material i hollë, ka këtu dy xhepa. Dhe është interesante, nuk është, thash dhe njëherë, nuk është shumë stili im, por vetë zgjodha, do me thënë, në mënyrë që t'kisha një gjaket. Shihni me kujdes, si që thash dhe njëherë, pjesën e përshkrimit edhe pjesët e fotove, sepse dikush më ta mendonte që kjo ishte me astar, por kjo është pa astar poshtë, pra nuk e ka të atë robën që e bën të duket më të trash. Po e provoj pa humbur kohë. Këto janë edhe mangët në qofse do të më pyesnit, edhe mund t'i hapni dhe pak më poshtë. Janë tre çerekshe, nuk janë të gjata. Nuk e kam heqë akoma këtë veshën këtu, pas kam marrë masën më të kësaj, sepse duket këtu. Dhe kështu. Kështu është dhe kjo xhaketa. Unë mendoj se po të kisha marrë sën do të më rrinte edhe më mirë, por unë mendova më, duke qenë se këto blazera duhet të jenë pak kështu si më oversize, por mua më pëlqen, nuk e di se si ju duket ju. Materiali edhe po edhe jo, është goxha i freskët, nuk është shumë i plot, domethënë, por gjanë kanë shumë kështu në trup. Gjithsesi, thashë dhe njëherë nuk jam shumë fan se e këtyre lloj materialeve, më pëlqejnë disa të tjera që janë më pak të trasha, por që për vjesht është goxha interesante dhe besoj që do ta vesh dhe do të ma shihni të veshur. Kaq ishin dhe produktet e Light in the Box. Unë vesha këtë xhupin tim të preferuar jeans, sepse ju thashë ishte ndër të preferuarit e mi nga të gjitha produktet. Për të gjitha informacionet që ju doni rreth produkteve që unë kam veshur, i keni në description box, po në description box do t'ju lë edhe linku ku të shkoni që të shihni diçka për veten tuaj nëse ju pëlqen. Ju thashë dhe njëherë, kujdes me masat, centimetrat, shihni të gjitha fotot edhe review-t atje që të jeni më të qartë për produktin që do të merrni. Nëse doni të blini diçka
dhe doni të përfitoni ulje, përdori kodin tim Kata dhe përfitoni më njëherë 15% ulje nga e gjithë porosia. Ne do të shihemi në videot e tjera, unë shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer. Më shkruani poshtë për produktin apo veshjen tuaj të preferuar dhe nëse do të më jepni një ide për kombinim të tyre. Unë ju kam shumë xham, faleminderit shumë që më ndiqni. Shihemi në videot e tjera. Deri atëherë, mirupafshim.